në... Kryeministri Edi Rama po kërkon të përcaktojë drejtuesit e administratës në nivel politik dhe për këtë kërkon ndihmën e 50 punonjësve teknik më të mirë në Shqipëri, sipas konkurseve të Departamentit të Administratës Publike. Rama kërkoi që deri në 10 gusht ata të kenë përgatitur një raport të marrëdhënieve të tyre me drejtuesit politik dhe me punën që bëjnë. Sa të kënaqur jeni ju me punën që bëni? Sa përputhet puna që bëni me pritshmërinë që keni pasur kur keni shkuar për keni takuar një herë drejtuesin? Kur e keni takuar për çfarë? Keni dëgjuar një herë nga drejtuesi politik, qoftë ministri, qoftë zëvendës ministri, qoftë drejtori, qoftë kryeinspektori, nuk e di. Keni dëgjuar një herë në gjë tjetër përveç se urdhrit për të bërë diçka në atë moment për një gjë që duhet me urgjencë? Keni dijeni ju për kush janë objektivat e ekipit drejtues? Keni dijeni ju për ndonjë agjend pune dhe kalendar për hapat që ka vendosur ekipi drejtues që duhet ndjek institucioni dhe çdo sektor, po themi, i administratës së atij institucioni për të arritur këto objektiva? Keni ju ndonjë rast kur është bërë mbledhje për objektivat apo është bërë takim për arsyen për të kërkuar arsyet pse një objektiv i caktuar nuk është realizuar? Dhe lutesh që ta merrni me seriozitet duke ju garantuar që do të jetë 100% konfidenciale. Sipas këtij projeksioni, kryeministri kërkon që brenda 10 vitesh të ndërtojë një administratë publike të denjë. Në një harkor 10 vjeçar, nëse ligji do të zbatohet mirë, të kemi një administratë, të kemi një shërbim civil dinjitos dhe të aftë për të përballuar të gjithë sfidën e mbështetjes cilësore të politikë bërjes. Raportet e punonjësve do të lexohen nga ekipi i kryeministrit, ku do të ruhet konfidencialiteti dhe do të shpërndahen institucioneve.